Që ku e se televizionit Kanal 10. Jemi këtu me një artist të ri me cilin do të zhvillojmë një intervistë së bashku. Ai është Yll Beluli. Yll, faleminderit që erdha. Përshëndetje, faleminderit shumë edhe nga ju për hapësirën. A mundesh më na tregu për gjithë ata që nuk njohin, për publikun? Kush është Yll Beluli? Atëherë, unë jam Ylli Beluli, vinë nga fshati Moshteshti i komunës së Suarekës, jam 19 vjet dhe jam kyçur në rrugën e artit muzikor. Atëherë, Beluli nga Moshteshti, sigurisht nuk pështoj njerës pa ta bo këtë pytje. A ke diçka Belulat e Moshteshtit? Po, pasi që jemi nga një fshat, dhe me thonë edhe fshati jo në është i lidhun me njëri tjetrin, mirë po duke morë parasysh më bjamin në njaj që kemi Beluli, atër me shyretën jemi më tofërt edhe kemi kontakte më shumë. Kur ka fillu kjo dëshira jote për muzikë? Sigurisht si fmi, pasi që ju jeni edhe me tradit për muzikën, ka fillu shumë herët, sigurisht? Normal, si çdo fmi që e shesë si në tardë me ndonjë profesion, atër unë si fmi, kam qenë angazhum në muzikë duke marrur pasysh nga shkolla fillore me aktivitete të ndryshme në për festivale dhe në për gara të ndryshme. Dhe më thënë nga klasa 2 apo nga klasa 3 kam qenë aktiv në muzikë dhe kam ndjekur kurse dhe ushtrime të ndryshme deri më tani kur jam kyçur në mënyrë profesionale. Cilin zhandër e gjen veten më shumë? Po, për mua, muzika popullore Shqipe është muzikë që duhet me u çmua dhe me u trashegun nga brezat tonë dhe nga brezat e arshëm, kështu që muzika popullore është muzika që e bëj me qef. A mundesh më na fol pak për projektin tënd të parë? Projekti imi parë është lansuar në vitin 2018, do më thënë nga fund viti i 2018-ës, unë jam aktiv në muzikë, dhe kam punuar projektet të ndryshme, deri më tani ku e kam lansuar edhe projektin e fundit të tituluar Asnjëherë, që është orkestruar nga Rinor Rukimeri, via melodike është bërë nga Mirdën Pacullë, si dhe videoklipi është punuar nga Dark Channel dhe teksti është shkruar nga Kushtrim Reshitaj. Sa je i kënaqur me këtë projekt dhe çysh ka shku krit procesi i realizimit? Pa dyshim, unë jam një artist i ri edhe ambicjet e mia nuk janë as të mëdha sa me u identifiku mes një numër të madh të klikimeve, mirë po e rëndësishme është çdo projekt që jam duke punuar është duke u mirë pritur nga publiku dhe çdo herë po shkon duke u bë mirë më mirë edhe kur publiku e vlerëson në mënyrë pozitive, atëherë është edhe një shtytje për mua. Po, sigurisht, po si çdo artist edhe ti synon një mri majat edhe normal ki edhe artist cilat i ki ma shumë qef ose me cilë kishe pas që me bu bashkëpunime. A ki ti kan qovë vendorë apo të huaj që kishe pas qef me bu naj bashkëpunim? Me muzikë si vogël e kam dëgjuar Adem Ramadanin, besoj që është inspirim për çdo lloj të këngëtarit të muzikës popullore, mirë po ajo është tërheq nga muzika, ndërsa sa i përket bashkëpunimi me Shyret e Belulin, besoj që do të ishte bashkëpunimi i qëllum edhe kishme u prit mirë nga publiku, mirë po ta shohim të ardhmen. Ku e sheh veten të ardhmen? A mendon më kyç me këndu në përdasma, me që veç e ke muzikën popullore, apo me ndonë me ndru zhëndre? Unë veç jam i kyqën në përdasma, dhe me thonë që ishën moshë tre kam fillu me morë me ahengje dhe dasma, dhe pa dyshim që po synimi im është që të bëm i dashur dhe i adhuruar për përdasmorët me më pas në për ahengje të tyre. Me qka po mjerësh për momentin? Unë tani jam në studime, tash jam vitin e dytë të studimeve, jam studenti infermeris, për pos muzikës dhe me thonë, muzikën e konsideroj si loj hobi, dërsa profesioni e më primar është shkolla, dhe me thonë drejtimi infermeri, mirë për paralel me muzikën. A me ndonë ndoshta që në tardhmen nëse të kisho ardhë rasti me zgjedhë mes këtyre dyjave, cilin e kishe zgjedhë? Po nëse do t'ishte gjendja kritike, ata pavarësisht që e du muzikën jashtë zakonisht, duhet me zgjedhë infermerin, pasi është një profesion human dhe i ndihmon njerëzit, duke morë parasysh edhe situatën që jemi. Mirë po, muzika jargëton njerëz dhe kështu që nuk është diçka jetike për ta bërë. Nëse është dilema cilën me zgjedhë, atëherë infermeria pasi që është ndihmës për popullatën.
Normal, edhe më ju këndu pacientëve, kështu për miqë të tu në e herë. A cilin kënë ke kima për shefët, a kështë e mujtë për njëve një pjesë të vokën me këndu? Po, pa tjetër, ata një projekt që më ka pëlqyer është konga e Taulant Baraliot. Ska rëndësi, qka kam bë për ty, krejt kofshin në halal, e shfrytëzove çdo mundësi, me Musa je kanë. Ska rëndësi, çka kam bë për ty, krejt kofshin në halal, e shfrytëzove çdo mundësi, me Musa je kanë. Faleminderit shumë. Faleminderit. Cilat janë planet tua për të ardhmen? Atëherë do të jam pavarësisht situatës që na ka kaplu, mirë po ju premtoj që kam e sjell prap projekte të reja dhe tashmë jemi në prag të gjejmeve të vitit të ri, edhe do të kemi projekte të reja në kuadër të muzikës. Faleminderit shumë, nëse nuk ke diçka për fond, do të falenderoj shumë që ishe pjesë e misionit. Edhe unë ju falenderoj shumë juve për hapësirën që ma krijuat.